crenaria Ion com tal. Ai, ka qenë komante. Lavdia dhe dhëmbja vinë të realizuara si kur më parë në film. Azemi me shok luftojnë ndaj atyre që dhunojnë, vrasin të pafajshmit, gratë e familje. This is Thos. Në malet e Kosovës, aty ku luftohet e vdiset si burr. Si kur më parë, ishin të bashkuar mijëra luftëtarë e vetëm një qëllim, miliona plumba e vetëm tri shkronja, UÇK. Bashkëpet! Jëllë si sfidë. Initiate attack. Pasi këse që të skoku, shkoku! O vdekje, o liri, pra dheuntin, për vendin e Shqipeve. Po gjitho, Azemi. Lëndar? Ja, u që ka? Azem. Shprehën zi dojtë vite? Ja, ja, voj. Filmi Azemi, një realizim i shkëllqyëshëm me aktor ta më të njërë. Komanda një, ty... A të shqip me falti! Opa! Po, unë, po, falë, falë, mu, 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 shtaj, shtaj, po, zotën falë. Qysh mi atë dhe në emrin drastis? Vjen për ju nga 27 nëntori në Kineman ABC. A ti tragovi su? Chocolate Snickers! Prishtin! Një film brillant, ku se cilin nga ju e gjenë dhe filmin e vetë aty brenda. Zjet! Zjet!